Ish-kryeministri Sali Berisha në një deklaratë për mediat nga banesa e tij ku vuan masën e arrestit të shtëpisë, krahasoi angazhimin Altin Dumanit në luftën kundër korrupsionit në dy periudha, atë kur drejtonte Task Force-n e posaçme 2008-2009 me kohën aktuale që drejton SPAK. Krahasimi i veprimtarisë së këtyre dy njësive me një drejtues flet për shkallën e degradimit të madh të luftës kundër korrupsionit me drejtsinë re. Në vitet 2008-2009, Task Force e luftës kundër korrupsionit regjistroi gjithsej në dy vite 1430 çështje kundrejt 392 çështje që regjistroi totalisht në vitet 2022-2023. Në vitin 2008 u dërguar në gjykatë gjithsejt 154 çështje, por në vitin 2023 u dërguar në gjykatë gjithsejt 38 çështje. Për Berishën, të dhëna dëshmojnë se SPAK është institucioni kapur dhe se Dumani në vend të luftës kundër korrupsionit është i angazhuar me politikë.